Zoti Spajo, një zhvillim tjetër gjatë kësa jave ka qënë edhe një deklarat e Zotit Rama për Arben Ahmetajn. Jemi mësuar tashmë me këto deklarata që kur një minister apo ish minister apo zyrtari Partisë Socialiste ka probleme me ligjin, Zoti Rama thotë që përgjegjësia është personale. Edhe në këtë rast përdori një metaforë tjetër, jo ato të druve, një dru i shtrëmbër prish gjithë stivën, po një fruti kalbur që kalb shportën e diçka e tillë me fruta, e ndryshoj metaforën. Nga deklarata dhe nga leximi që ju i bët deklaratës së Zotit Rama, mendoni që, po e them, si që është diskutuar gjithë të ditve, e ka lëshuar Zotin Ahmeta e Zotit Rama? E ka lëshuar është fjalë shumë me etikë, dhe për të lëshuar ai e ka lëshuar që ditën që e shkarkoi si zëvendës kryeministër, tani e flaku në dyert e drejtësisë. Sepse të njëjtën gjë bëri edhe me Sajmir Tahirin. Në momentin kur ai thot ne u nisëm bashk, po ju e mbushët fesin me dardha, të njëjtën gjë bëri me Sajmir Tahirin, të njëjtën gjë bëri me Lefter Kokën, tani ngelet vetëm çështje koha. Që do të thotë që do të thotë edhe Zoti Ahmeta do të ketë fatin e Zotit Tahiri? Që do të thotë Edi Rama di diçka në lidhje me hapat e ardhshëm të drejtësisë shqiptare. Këtë jam duke thënë.